Și în zis în depresie. Ăștă rănie în un nivel și în avipamia umană ăștă catastrof. Nu gjej fjalët. Nu gjej fjalët. Nu gjej fjalët për të arritur të arsyetoj analist që predikojnë dhunën. Komentator që relativizojnë vandalizmin. Opinionist që argumentojnë dobin që ka për shoqërinë djegja e objekteve të pronës publike. Çfarë problemi ka? Se po thyen, se po djegin, se po prishin. Kjo s'është problem. Përkundrazi. Përkundrazi. Pak po bëjnë. Kjo është fundi. Është fundi. Është fundi. Nuk e kam gjetur as tek filozofët dhe teoricienët e ekstremit majt në Francë, që janë të mirë njohur për teorizimin e dhunës si mënyrë për të bërë zotru si fatit tëndë në kushte humbje lirie që në protestat Dem Babaden të Francës të nxjerrin një fjalë për ta amnistuar dhunën. Nuk e kam gjetur. Çfarë janë këta? Çfarë janë këta? Çfarë kush është shqetësimi sot? Imi, me që më pyete. Dhe po flasë shumë i zhveshur nga pozicioni. Shqetësimi im është si mund të arrijet deri këtu. Boko Harami është një organizatë famkeqe terroriste që sot ka marrë stafetën e të tjera forcave që në histori kanë shfrytzuar të miturit. Si mund të ndodhi kjo në Shqipëri? Nuk janë ata fëmijë të vetëdijshëm për ato që bëjnë. Nuk janë ata fëmijë të motivuar nga politika në qenien e tyre apo nga ideja e një drejtësie. Ata fëmijë janë të abuzuar. Janë të abuzuar. Janë të përdorur si mish për top. Çfarë mund të them unë? Si mund të them që ata minoren që vandalizuan selinën e Partisë Socialiste në Shkodër janë fajtor? Ata janë as fajtor dhe nuk janë as të vetëdijshëm për atë që bëjnë. Sigurisht ata janë fëmijë nga familje që kanë problematikat e tyre. Por ata që janë pas tyre janë kriminal. Dhe ata që e teorizojnë në për televizor, në për debate, në për komente, këtë konvulsion të stimuluar me fëmijët, bëjnë një akt kriminal, moralisht kriminal.
Si mundet? Si mundet? Çfarë i thon këta të rinjve të Shqipërisë? Çfarë i thon? Çfarë i thon këta popullit shqiptar? Dilni dhe bëni kështu sepse kjo është rruga për të përmbysur regjimin, cilin regjim? Qeveria jon mund të ketë një mijë një arsye për të kontestuar. Por kontestimi bëhet me protest paqësore dhe bëhet me vot. Dhe ktheuni pak në historinë e qeverisë son. Cilat janë protestat që kanë funksionuar nga arritja në qëllimet e tyre? Protestat e dhunshme apo protestat paqësore? Po të ishin, po të ishte jo një protest siç përpiqen ta teorizojnë, të jeni të sigurt që do ishin aty të gjithë gjimnazistët e Shqipërisë, siç ishin për armët kimike. Të jeni të sigurt do ishin aty të gjithë studentët e Shqipërisë, siç ishin për armët kimike. Nuk kanë djegur asnjë fije bari. Nuk kanë qelluar asnjë guralec. Kanë dalë në protest dhe e kanë kthyer mbrapsh një nismë që pa ata mund të kishte shkuar në drejtim tjetër. Pse? Sepse kjo qeveri mund të ketë shumë të meta, por nuk ka të metën që të jetë shurdhe dhe e pavëmendshme ndaj protestës. E njëjta gjë protesta e studentëve. Protesta e studentëve përjashto disa eksese të shkaktuara nga disa ndotës të mjedisit demokratik që u infiltruan protest. Protesta e studentëve ishte paqësore nga fillimi deri në fund, po arriti qëllimin. Arriti qëllimin. Dhe arriti qëllimin pse? Se u trëmbëm ne. Nga gurët, u trëmbëm nga zjarri, u trëmbëm nga thyrjet e semaforëve, jo. Po sepse vetdia ime dhe qasja jonë është që të jemi të vëmendshëm, dëgjojmë, të reflektojmë dhe qeveria nuk është e fort kur thot gjithmonë që unë kam gjithmonë drejt. Qeveria është e fort kur bën gjën e drejt. Dhe nëse gjën e drejt të ndihmojnë të ta kuptosh dhe pastaj ta bësh, ata që dalin kundër për diçka që ti e ke bërë ndryshe ose do ta bësh ndryshe, s'ka problem. Aq më mirë, rëndësi ka të bëjë gjë e drejt. Disa mendojnë që në Kukës nena zbrapsën ata që u bëm, që ishin pjesë e një falange të nxitur për të djegur. Jo, s'është vërtet. Nuk është absolutisht vërtet. Jo një herë. Dhe jo një grup njerëzish. Po shumë më tepër sa aq të ngrihen e të hidhen përpjet. Nëse s'kanë të drejtë dhe nëse nuk kanë argument, nuk ndodh. Nuk ndodh ta zbrapsin qeverinë për sa kohë do jemi kryet saj. Por ne reflektuam sepse të gjithë banorët e Kuksit kishin të drejtë. Sepse ai komunitet kishte të drejtë. Plani i paraqitur nga qeveria në atë kohë në raport me ta, ishte i padrejt. Qeveria nuk vlerësohet nëse ka gjithmonë drejt. Qeveria vlerësohet edhe kur, atëre kur s'ka drejt, kupton që sida është e drejta dhe bën gjën e drejt, pavarësisht se në rastet që përmenda ose në rastet tjera, gjëja e drejt arrijet
fal njerëzve. Demokracia nuk është një sistem i përsosur. Churchill ka thënë që është sistemi më i keq, po të mos i llogarisim sistemet e tjera. Që do thotë që asnjë qeveri nuk e ka gjithmonë të drejtën me veten, çdo gjë që mendon, çdo gjë që projekton, çdo gjë që bën. Prandaj e drejta e protestës është e pa diskutueshme, e pa cënueshme, e pa anashkalueshme, por kjo nuk do thotë që protestuesit kanë gjithmonë drejt. Kur kanë drejt, kanë drejt. Ska. Dhe aty ndahen pastaj qeverit demokratike me qeverit që mund t'jenë zgjedhur demokratikisht, po nuk janë demokratike. Aty ndahet edhe qeveria jon në këto 7 vite me qeverin që kemi pasur përpara. Vim të pyetja tjetër. Si mundet të vijë në diskutim tani që nga rruga, jo këta, po sikur të ishin 500.000 veta, pas këtaj të kërkoj tani të hiki dhe drejtori policisë. Pse? Nuk vendoset në rrugë se kush ikën e kush ri. Vendoset në bazë të çfarë është e drejtë. Dhe ishte e drejtë që qeveria të kërkonte ndjes, jo se kishte gisht në tragedinë që ndodhi, por sepse djalin 25 vjeçar e vrau arma shtetit. Ishte e drejtë që ministri i brendshëm të këmgulte që duhet largohej, jo se kishte përgjegjësi as direkte as indirekte në ngjarje, por sepse ishte e drejtë që mesazhi i pjesëmarrjes në dhimbjen e saj familje mos ishte vetëm me fjalë, dhe që moralisht ministri i brendshëm thoshte atë që tha. Po këto nuk janë bërë si rezultat i protestës, që t'jemi shumë të qartë, në kuptimin e atyre njerëzve ishin atje. Edhe unë po të mos isha kryeministër do kisha dalë në protestë. Pa diskutim. Po jo në këto protesta, do kisha dalë në protestë, në atë protestën e parë, dhe jo për të shkuar, për t'ju hedhur në fyt policëve atje, e për të kapur kanatet e dritareve të ministrisë brendshme, e për të lëshuar gojën, por për të dëshmuar indinjatën qytetarisht, dhe për të dëshmuar vendosmërin qytetare për të kërkuar drejtësi. Dhe thënë të gjitha këto, mos haroni thelbin që qysh në momentin e parë ndaj ngjarjes është mbajtur qëndrimi më korrekt dhe më profesional, dhe sikur mos të ishin disa nga ju, jo ju që jeni këtu në ekran, po disa nga mediat, sigurisht që ngjarja dhe qëndrimi ndaj saj nuk do ishin ndotur nga lloj-lloj marrëzhësh që janë shkruar. Shëgjëbaja, shërbimi i brendshëm
i policisë shtetit, ka marrë me një herë për si për ato që i takonte, sepse nuk mundej dot policia e shtetit të hetonte diçka që kishte ardhur si rezultat i veprimit ekstrem të një punonjës policie, dhe në bashkëpunim me prokurorin kanë bërë një punë të shkëlqyer. Dhe ndërkohë autori jo vetëm u ndalua më një herë, po doli edhe përpara gjyqit. Atëherë çfarë kërkojnë këta? Çfarë kërkojnë këta? Çfarë duan këta? Duan të vazhdojnë ciklin e revolucionit imaginar që ka 2 vjet e gjysmë që rrotullohet në radakën e Ilir Metës dhe Caliut. Mua më vjen keq për Lulzim Bashën. Dhe është një tjetër rast që provon se Lulzim Basha është një lider pa pik karakteri. Sepse jam i bindur që Lulzim Basha nuk ka asnjë lidhje me këto që ndodhin. Po kjo nuk e pafajson. Kjo e bën dyfish fajtor. Sepse nëse do të ishte lideri i opozitës, do duhet të dilte dhe të thoshte që këto janë të papranueshme dhe kjo nuk është rruga për të ardhur në pushtet, se në pushtet vjet me zgjedhje. Por si gjithmonë, ai është i papranishëm në momentin e dur dhe në vendin e dur për të thënë gjën e dur. Mungon. Dhe kjo që ndodh nuk është asgjë tjetër dhe nuk ka lidhje fare me këto frustracionet e me zemëratat e me këto teorit e atyre që vazhdojnë bredhin studioveve dhe gërdufen atje si komentator suprem të jetës morale dhe të jetës sociale, po është vetëm një tjetër akt i degradimit të Ilir Metës dhe të Sali Berishës. Këta dy janë mbas asaj. Këta janë ata që kanë predikuar revolucione e preduarësh e populli do marri për para e ku diun gjitha këto. Ja ku i keni atje. Shumë e thjesht kjo. Këtë e din edhe peshqit e liqenit artificial. Këtë e dini dhe ju që jeni aty. Jam i bindur që se cili nga ju e di këtë që po them unë tani. Këtë e di çdo shqiptar, letë jetë i majt, letë jetë i djathtë, është dakord, s'është dakord, por ama e din. Këtë e din dhe ata që teorizojnë dhunën. Këtë e din dhe ata që thonë, po çfarë problemi ka se u doq Pema viti 3, po ne shrinë si ka zbukuri, po pse kshu flitet? Po çdo më thënë kjo? Po çfarë i thot kjo mënyrë të foluri një